אני חושב שכן, זו מלחמה בין שני קורבנות של אירופה. הערבים היו קורבן של אירופה דרך האימפריאליזם, הקולוניאליזם, הניצול... Unë mendoj se po, kjo është luft midis dy kurbaneve të Europës. Arabët kanë qenë viktima të Evropës nga imperializmi, kolonializmi, nga shfrytëzimi dhe përbuzja. Hebrejnët kanë qenë viktima të Evropës nga prëndjekjet, përbuzja, dhe në fund nga genocidi patëngjashëm të krahasueshëm në Evropë. Të dy janë viktimat e Evropës. Ka nga ata që mendojnë se dy viktimat të njëjtit sundues krijojnë midis tyre ndjenja solidariteti dhe madje marshojnë së bashku në drejtim të barikadave duke kënduar këngët e Bertolt Brecht. Por në realitet, disa nga konfliktet më të mëdha në botë janë ato konflikte midis dy viktimave të njëjtit sundues. Dy fëmijë të njëjtit baba të keq dhe të dhunshëm nuk e duan njëri tjetrin. Se i cili prej tyre shikon tek tjetri shëmbëlltyrën e babait. Ti je njësoj si ai. Jo, ti je njësoj si ai, i thon ata njëri tjetrit. Dhe kjo është gjendja midis arabëve dhe izraelitëve. Arabët na shikojnë ne izraelitët si vazhdimësi të Evropës, që me modernizimin e saj, me veglat e saj, ka ardhur për të shfrytzuar lindjen dhe për ta zotruar lindjen. Ndërsa ne nuk i shohim arabët si viktima, siç ndihemi vetë. Ne shikojmë tek ata kozakët, pasardhësit e përndjekësve tanë nga e kaluara, apo nazistët që vrasin ebrej për kënaqësinë e tyre. Ky është konflikt midis dy viktimave të njëjtit sundues, ku secili prej tyre shikon tek tjetri vazhdimsinë e sunduesit. Është lajmi mirë që tani kryeministri është një grua, Livni, do ndihmoj ajo divorcin, që të jetë më pak i dhimbshëm edhe disi të shkojë më mbar. אני חושב שליבני מבינה את הצורך בשתי מדינות. היא גם אמרה את זה. Unë mendoj se Livni e kupton nevojën për dy shtete. Ajo bile se ka thënë këtë, jo nga që ajo është grua, por nga që është njëri arsyeshëm. Por me që e përmendët që Livni është grua, unë duhet të them që jam shumë i lumtur që Izraeli, siç duket, do të jetë shteti i parë në botë ku në krye të tre institucioneve drejtuese ka tri gra. Pasi kryetaria e gjykatës së lartë Izraelit është grua dhe kryetaria e parlamentit është grua dhe tani edhe kryeministria do të jetë grua. Dhe yoshevet arosh shel parlament shel kneset hi isha. Ve akhshav gam rosh hamemshala tihe isha.